këta rion i madh dhe foto shumë e bukur duke dhënë orientim e këtij sulmuzi që rebel për jashtëzakonshëm kur. Ai Sokol Kushta është një lojtar i tillë që përmbledh disa tipare jo vetëm të futbollit shqiptar, po edhe karakteristike të atij vendi ku ka lindur, Vlorës. Pra, ka qenë një lojtar që jepte maksimumin ku luante, donte të bënte gjithçka për të arritur fitoren, por ishte edhe një lojtar rebel. Do me thënë që në kuptimin që nuk i pëlqente shumë disiplina e regjimit, nuk i pëlqente të ishte vazhdimisht në urdhra ose kur shkoshin për grumullime të rinte me ditë të tëra. Edhe goli që i bëri Partizani Beogradit, gol rebel ishte. Gol rebel. Po e ka bërë këtu golet rebel. Ka bërë. Pa pritur afare. Ndoshta ne tashti kujtojmë golin e Brojës. Po Sokoli e ka bërë golin një identik si Brojës. Si pra ka një lloj origjine edhe i golit. Ju keni qenë trajneri i parë që na keni sjellë një fitore ndërkombëtare me kombëtaren. Se kemi rraf me ju si trajner Moldavin. Po. Dhe njiheni edhe si trajneri që keni ndru Demollarin në kuptimin sportiv fjalës dhe ke futur Bledar Kolën në atë kohë. Ky është lojtari më i mirë mesfushor që ka nxjerrë Shqipëria gjatë gjithë kohërave. Mesfushor. Lojtari më i talentuar që ka luajtur me Dinamon dhe përfaqësuesen dhe me Dinamon e Bukureshtit që ka zhvilluar ndeshjet të një kalibri shumë të lartë. Po si a the? Si a the që nuk do ishte në formacion? Si më ne trego pak këtë episod. Po ka një histori kjo po tashi. Po një gjë. Ai gzim sinemat i më mend më mirë se unë. Ishin në hotel Dajti të grumbulluar. Po. Unë e kisha bërë në mendje 90% të formacionit. Sulën nuk e kisha, sepse Sula jo vetëm që ishte mbi pesh, por ishte edhe i pastërvitur se ishte lundë atë kohë në Greqi. Pra njëri grek, pra njëri rumun i tij. Po. Nuk thotë që shiko, Sulën duke kënë në gjëndje, tamam. Dhe unë e pashë, i them Sulës, e takojnë në Greqi, në Athinë i them, Sule, që të luash, duhet bish nga pesha dhe bish me peshë të rëndë dhe me stërviti akoma më të mirë. Mirë më tha, do të mundohen për e sërë. Ashtë i unë e kisha pjek mendimin dhe i diku, dhe ishim grumulluar të hotel Dajti. E vjen aty qëllon dhe gëzim sinematë, si për drejt qëllon gjithmonë. E qëllon aty, qëllon e, në fakt aty ku duhet tjetë qëllon. Në disa aspekte kështu decizive. Edhe futem mund të kontrolloj dhomat e lojtarve, ku janë, dhe futem të dhome Sulës. Sa futem aty, në shef Sulës, thotë, profesor, shikoj që i këto këpucët, i kam mirë për nesër, për terenin.